Kam patur unë dje me kreun e Institutit të Shëndetit Publik, zonjën Albana Fico, më tha, dhe publikut i tha se për dy ditë do të mbëri në Shqipëri një tjetër sasi vaksine në mënyrë që procesi vaksinimit të mos ndalë. Është për ju ky një lajm i mirë? Çiko, procesi vaksinimit është procesi vaksinimit. Me ritmin që ka Shqipëria, me sasit që ka siguruar Shqipëria, apo të paktën që thuhet që ka siguruar Shqipëria, me vonesën e madhe në fillimin e negocimit dhe të tentative për të kontraktuar me prodhuesit, duke deklaruar për muaj të tërë që nuk mund të kontraktosh direkt me prodhuesit. Ne jemi në një situatë ku procesi i vaksinimit, pavarësisht se si është çështja e asaj kontingjentit parë të vaksinave që ne kemi thënë, e cila realisht krijon shumë dyshime dhe shumë probleme për mënyrën minimalisht kontraband të futur në Shqipëri, është një proces i cili për momentin nuk zgjidh problemin real të shqiptarëve dhe rrezikut rrezikun që e kërcënon Shqipërinë në muajin që vjen, në periudhën që vjen nga kjo epidemi. Mirë, po sa pa gjë nuk është një hap i parë i mirë. Absolutisht, shiko, vaksina është mënyra e vetme për të dominuar e për të shpëtuar përfundimisht nga kjo gjë. Por kjo lidhet, mënyra si të shpëtohet, lidhet me sasi që do vinë, lidhet me ritmet e vaksinimit dhe kur do mbaroj vaksinimi së paku i 70% të popullsisë. Shqipëria në tërsi ka nevojë, po ta marrim në numrin e popullsisë që ka, përqindja e atyre që do vaksinohen, firot, mënyrat e një rifreskimi të tretë për disa të tjerë që mund të ketë nevojë, Shqipëria ka nevojë për rreth 5.5 milion doza vaksinash. Pra, jemi shumë larg nga ajo që deklaron kjo qeveri, edhe teorikisht, edhe pa paraqitur asnjë dokument, edhe asnjë letër për atë që thotë që do sjellin vaksinat në Shqipëri. Pse? Sepse kjo qeveri, ku ne i thonim, mos u koncentro vetëm të Covaxi, Covaxi është një organizm i nga daltë, është një organizm që siguron vetëm për 20% popullësis, është një organizm i cili është bërë për vëndet e pashvilluara, kontrakto direkt me produsin, kontrakto dhe diskuto direkt me bashkim Europian, direkt me vëndet e bashkimit Europian, qeshni dhe thonin jo nuk bëhet gjë. Dakor, ju pyeta gjithsesi, nga kryeministri ishte thënë se vaksina anti-Covid e cilës do mark do të mbërinte në Shqipëri në javën e 3 të janarit. Në fakt ndodhi ndryshe, erdhi më herët. Fal një donacioni. Vaksina është Pfizer BioNTech. Ju pyeta nëse për ju ky është një lajm i mirë gjithsesi apo jo? Çdo vaksinim që bëhet në Shqipëri është një i mirë kur bëhet e sigurt. Ju dyshoni? Kur bëhet me transparent, përderisa nuk është publikuar asnjë certifikat e origjinës së mallit. Nuk është si janë rregullat e ligjet e Shqipërisë të gjithë vendeve. Eksportuesi është Gjermania sipas një dokumenti zyrtar që ne kemi publikuar. Kompania farmaceutike që dërgon mallin është e detyruar në bazë të Pfizer vaksina sipas dokumentit gjithmonë. Kushdo qoftë në botë është e detyruar të paraqisë certifikatën e origjinës së mallit, kushtet e transportit. Kto është e detyruar të miratojë në mënyrë me një dosje të plotë agjencia përkatëse, dhe me qëse bari nuk është i regjistruar, është i detyruar të i firmose titulari Ministrisë Shëndetësisë. Pra, elementë... Ju dyshoni që kjo dosje nuk ekziston fare, apo nuk bëhet publike për shkak si quhet të ruajtjes të konfidencialitetit? Nuk ka asnjë farë konfidencialiteti në këtë gjë, dhe asnjë vend, dhe asnjë kompani perëndimore, asnjë kompani serioze, nuk të detyron, nuk thuash që nuk ka mos paraqit certifikatën e origjinës së mallit. Është ti të gjë ku se financion, dikush që mund ta financoj, mund ta paguaj, mund t'i japi si donacion, ai mund thotë duhet ngel anonim, është kjo është tjetër problem. Kjo nuk ka lidhje me burimin farmaceutik të ardhjes së mallit. Un flas për burimin farmaceutik të ardhjes së mallit. Çështja se kush e ka financuar, e ka dërguar dhuratë, e ka dërguar me shumë të ulët, e ka dërguar shumë të lartë, është një çështje tjetër që nuk ka të bëjë me sigurinë medikamentoze. Un flas për atë element, atë pjesë që ka të bëjë me sigurinë medikamentoze, që ka të bëjë me farmakovigjilencën, e cila është e detyrueshme të realizohet në Shqipëri si në qendrat e tjera, në bazë të ligjit shqiptar dhe në bazë të vendimeve të Këshillit të Ministrave për këto element. Fakti që zonja Fico publikisht garantoi që kjo vaksinë është e sigurt. Shko, unë nuk merrem me për ju nuk ka një vlerë? Asnjëri nuk mund, çdo njeri mund të garantojë për veten e tij. Mund thotë, unë besoj të dashur. Po jo, ato vaksina ruhen në Institutin e Shëndetit Publik. Asnjëris mund garantoj në këto raste për publikun e gjerë, për shqiptarët në tërsi, dhe asnjëri nuk mund të thotë që garantoj unë i lëm rregullat e farmakovigjilencës dhe sigurisë medikamentoze. Kjo është një krim
dhe është një vepër e dënueshme në bazë të gjithë ligjeve të gjithë vendeve. Por mos folur këtu për sasinë e vogël që ishte, e tjera më nuk kam asgjë për këto gjëra, absolutisht kjo është tjetër problem, por unë shtroj problemin se këto gjëra kur bëhen me transparencë, respektohen rregullat, ligjet ndërkombëtare dhe ligjet shqiptare që përputhen në shumë elemente këto pika. Pavarësisht nga ajo që ne kemi thyer farmakovigjilentën e sigurinë medikamentoze në Shqipëri prej vitesh në Shqipëri, gjë të cilën ne kemi ngritur me seriozitet, kur kemi kërkuar që në Shqipëri të respektohen ato rregulla që kanë qenë në ligjin para vitit 2014. Por këtu nuk po respektohen edhe rregullat të cilat janë në ligjin që kanë ndryshuar këta zotrinë të majt, të socialist, në vitin 2014 dhe as vendimet e qeverisë të lëshuara nga këta vet për atë nivel farmakosigurie dhe farmakovigjilence që kanë konsideruar të mjaftueshme në Shqipëri, që për mua nuk është i mjaftueshëm. Pra, këtu kemi, pra në këtë mënyrë, unë e theksoj, dhe këtu hymë në atë element i cili quhet minimalisht kontraband medikamentesh. Pra, shtu ka ndodhur, thoni ju, me këtë donacion? Nuk paraqiten dokumentacione, desa nuk them që ka bërë, por desa nuk respektohen, nuk paraqiten dokumentacionet, nuk paraqiten certifikatet e origjinës. E theksoj prap, unë nuk them të thuhet filani pagoj kaq mirë, mund të ndoj të mbaj të bëni dhuratë, është puna e tij, nuk ka asgjë. Është një problem i shtetit me ato që mund të jetojnë organet të tjera pastaj. Por unë flas për atë nivel që i takon mjekësisë, shëndetësisë, që i takon rregullave sigurimit të medikamenteve. I takon aty rregullave që duhet të respektojnë, që respektojnë absolutisht, ta dinin që respektojnë shumë seriozisht të gjitha kompanitë perëndimore farmaceutike kur dërgojnë një mall në Shqipëri. Këtu jemi dhe këtu qëndrojmë. Pra këtu kemi një, kjo që ndodhi tregon qartësisht që në Shqipëri nuk funksionon farmakosiguria, pra siguria medikamentoze, nuk funksionon farmakovigjilenca, agjencia e barrave është absolutisht një fasadë dhe asgjë reale, sepse ajo duhet ishte e para që të tipte alarmin në këtë gjë. Dhe çdo gjë bëhet thjesht me një urdhër, me një vendim apo me një siguri strative të njerëzit personave që mund të jetë ky kryeministri, mund të jetë ministri, mund të jetë një drejtor, s'ka rëndësi. Asnjëri s'mund të ka fjalën, ai deklarim është publik, në këtë kuptim e kisha. Asnjëri s'mund, edhe unë mund të jem i bindur që kjo gjë është e mirë dhe them dua, atë e dua, e bëj, e pranoj për veten time, jo për t'ia serviruar një vendi të tërë pa respektuar ligjet e atij vendi. Pra këto janë gjëra që nuk bën me sigurira personale. Këto janë elementë të cilat të bëhen padyshim me sigurira institucionale, me dokumenta, me transparencë, me shkresa, me diskutime, dhe ka për të punë dhe komisione njerëzish janë caktuar që merren dhe që forma që duhet pyeten dhe të japin vendimin e tyre. Ashtu si imagjinoni ju se ndodhte në Greqi apo në Itali, sikur të ngriheshim me sota që më konte thoshte që shiko, erdhi vaksina, e solla un, erdhi për mua, edhe unë nuk ja them nga ka ardhur, po kini besim të unë se është e sigurt. Ç'a mund ndodhte? E kuptoni ç'a mund ndodhte? Do të thënë ai ata kryeministra mund të përfundonin në det. Kryeministria unë e bëri vet vaksinën për të shpërndar mesazhin e besimit. Vet mund ta bëj sa të doj. Unë mund të bëj vetë çfarë dua vetëm, mund shkoj bëj edhe një vaksinë pa certifikuar fare. E marr përgjegjësin time, është personale. Po s'mund të marr përgjegjësinë ndaj një vendi, të shkel rregullat, ligjet e një vendi absolutisht. Imagjino ta ç'mund të ndodhte në një vend tjetër, nëse kryeministja e vendit do thoshte të gjë. Jo, ai di unë, por nuk e them nga ka ardhur. Ju, zoti Shehu, ju keni dyshim që si proces do të ketë ritme të ngadalta, procesi i vaksinimit? Duke parë ato që deklarohen, ato që thonë që do kontraktoj, me gjithë unë s'kam parë... Ju kujtoj që zonja Fico njoftoj publikisht prapdjes se për 2 ditë më bërin një sasi tjetër. 10.000. 10.000 e 700. 2.000, 2.000 do të vinë. 2.000, okej, 2.000 aqë më pak akoma. Ja kanë thënë që do vinë fund muaj, do vinë 10.000. 10.000 janë për 5.000 veta. Pra, nuk mjaftojnë as për 1/4 e personelit shëndetësor shqiptar. Ju e dini që në Serbi dje arritën të vaksinuan për të dytën herë 20.000 qytetarë. Pse? Sepse kontraktuan që në tetor me kompanit, sollën në kohë medikamentet, Serbia është një vënd rajonal, vënd sine. Pra nuk është vënd antar i bëjës, pra ndaj e thashtë Serbin. Dhe vazhdojnë normalisht kontraktimi dhe kanë kontraktuar 4 milion doza deri të shti. Unë thashtë Shqipëria që të mbyllë ciklin, duhet rreth. Edhe në muaj shkurt do të mbërin të tjera, po më shpejta mbërin kjo sasi, pra mbërin për 2 ditë. Është ajo që tha ambasadori Soreka. Than gjithë mirë, ambasadori Soreka, para 2 ditësh në zëri Amerikës. Shqipëria nuk ka një program vaksinimi, tha. Dhe përderisa nuk ka një program vaksinimi, tha, as Bashkimi Evropian nuk mund ta mbështesi, dhe as Covaxi vetë nuk mund ta mbështesi. Pra ja tha Soreka, ku nuk ka program vaksinimi, minimalin që është,
Pa dyshim nuk ka as infrastrukturë vaksinimi. Çdo thot program vaksinimi. Program vaksinimi. Si duhet jetë ky program? Program ka një kalendar vaksinimi që prapë po publik dje. Është ai program i cili është paraqitur për shembull në parlamentin italian. Ku janë të qarta etapat? Që deri në fillan datë do vaksinojmë këtë kategori, deri në fillan datë do vaksinojmë këtë kategori, deri në fillan datë. Pra kalendari i vaksinimit atëherë. Ky kalendar, dhe ky kalendar ekziston ky kalendar. Dhe ky kalendar shoqërohet me infrastrukturën, me sasitë e vaksinimit, e vaksinave, me kontratat e bëra me to, me llojet e vaksinave që do vinë, pra kërkohet diçka e tillë. Po nuk patet diçka e tillë, po nuk kemi asnjë program vaksinimi të pa edhe të pa mbështetur në numrin e vaksinave që kërkojmë pasaj mbështetjen e Bashkimit Evropian, siç tha ambasadori Soreka para dy ditësh, e tha shumë bukur, shumë qartë, çka kërkoni nga BE? Ju nuk keni tha një program vaksinimi, tha, që është minimale e minimales për një shtet. Jo më infrastrukturë vaksinimi, jo më kontrata vaksinash. Mund të ketë ndërprerje të procesit të vaksinimit, zoti Shehu? Në qoftë se do vazhdojmë në këtë mënyrë, ta dini që do të shumë i ngadalt. Do të shumë i ngadalt. Nisi thjesht në mënyrë propagandistike, okulte, duke shkelur të gjitha rregullat dhe ligjet e një vendi, thjesht për të hedhur një fishekzare, dhe do vazhdoj shumë ngadalt. Unë jam e shoh që do vazhdoj shumë ngadalt këtë proces. E kuptoj. Duke ekspozuar vendin ndaj rrezikeve, njerëzit ndaj rrezike, sepse nga dërsia këtu paguhet me jetë, paguhet me dëmtim shëndeti, paguhet me shkatrim ekonomie. Dhe unë prandaj e theksoj që dhe këto fishekzare që hodhen për vaksinat, që janë vetëm fishekzare, dhe nuk japin një zgjidhje, nuk japin as perspektive në një zgjidhje të plotë të vendit, e cila thash do një numër vaksinash në total Shqipëria do 5.5 milion doza, por së paku duhet realizuar 70% e njerëzve duhet vaksinuar që të mendosh që ti e ke kontrolluar deri në far pikë epidemin, apo jo? Kjo duket shumë afatgjatë. E kuptoj. Ndërkaq është hequr dorë, nuk flitet, nuk diskutohet për masat antiepidemike në tërsi. Pra, është hedhur fishekzari i vaksinës dhe masat mbrojtëse. Ma pikërisht, duhet të ketë njerëzit, cilat masat organizative të shtetit, padyshim në bashkëpunim dhe me njerëzit, për të dominuar këtë epidemi e cila sipas të dhënave që janë nga Bashkimi Evropian, nga organizata botërore e shëndetësisë, me mutacionet virusit që kanë ndodhur, e cili shton një çmërin 70%, ka një shpërndarje 70%, shton pady por jo vdekshmërinë. Dekshmërinë. Nëse shton një çmërin 70%, mbigarkon 70% më shumë sistemi shënsor. Pra, kjo ul cilësinë e shërbimit ndaj smurve që ose po jo se jo gjithë mund të përfundojnë në spital, pra. Në qoftë kudo, flas sistemi shënsor nuk është vetëm spitali, është kujdesi pasor. Është kujdesi për sistemin shënsor, është më i madh se spitali, shumë i madh, është dhe kujdesi pasor. Pra shton ngarkesën në sistemin shënsor 70%. Dakor, pra, por nëse do të kishte ngarkesë për spitale, do të kishte gati një kolaps. Për një sistem të pa përgatitur, si ne nuk kemi të përgatitur. Vazhdojmë të jemi të pa përgatitur. Jemi në mullit të plot me gjithë sistemin shënsor, padyshim kjo mund të krijojë një katastrofë, mund të krijojë një dëmtim të madh, mund të krijojë një problem shumë të madh kur vendet tjera janë kaq të shqetësuara. Ne rrim dhe flëm gjumë, dhe çfarë bëjmë? Ne vazhdojmë akoma të kemi të pa aktivizuar kujdesin pastor. Kujdesi mjekët e kujdesit pastor dhe personeli kujdesit pastor janë të pa mbrojtur. Akoma nuk i ne japim një maska, dy maska në javë, kur do të hipshim disa mjete sigurie në ditë, se ndrohen sipas rasti. Ku nuk kemi akoma të rregulluar mënyrën e kontaktit të kujdesit pastor me pacientin. Nga ana tjetër, ne vazhdojmë akoma të kemi të koncentruar të gjithë sistemin spitalor në Tiranë. Në dy spitale të Tiranës. Nuk janë funksionale spitalet rajonale, duhet ishin thoni ju në këtë situatë. Vajti vetë kryeministin e Vlorë inauguroi repartin Covid në Vlorë dhe sot po i them në Vlorë nuk funksionon akoma asnjë repart Covid. U vajtë në agëruar... Ta kanë deklaruar kur tjetë nevojshme, do tjenë funksionale spitalet rajonale. Kur do jetë nevojshme? Kur të mbushet shto? Si vërstoni u situatën me koronavirus në vënd? Shumë shqesuse. Shumë shqesuse. Me një pozitivitet shumë të lartë të testimeve, që shkon bi 20%, që kjo të regon që testimet së paku duhet dy fishuar, për të tentuar të ulesh në 90% në pozitivitetin. Sa duhet shkojnë? Mbi 3000 ca ishin sot. Sa do të janë 3000 ca, po asnjëherë nuk deklarohet, ajo pyetje që kemi bërë. Testimet nuk bëhen kështu. Testimet deklarohen sa nga këto 3000 ca janë PCR klasike të bëra me metodikën e identifikimit, sepse metodika e identifikimit kush është? Identifiko, gjurmo,
izolo mjeko. Ç'po bëhet me gjurmimin? Ata thanë nga kaq testime 3000 ca kaq ka rezultuar pozitiv. Po kush janë? Nisëm tash. Nga ato 3000 ca duhen ndar, nuk bëhet kështu. Kush janë nga këto testimet PCR klasike që përdoren pikërisht për të strategjitë OBSH-s? Kush është strategjia e gjurmimit të personave të kontaktit? Nuk kam më strategji, e kanë në rënë të lirë. Nuk kam më strategji gjurmimit të personave të kontaktit. Triton sheu shismur. Si bën ndiqen personat e kontaktit me të? Ka një strategji? Jo, nuk paraqitet. S'ka asgjë. E dyta, pra, nuk thuhet kjo gjë. Kush janë PCR-t klasike në bazë të një metodike që bën gratis, metodike profesionale, shkencore, mjekësore që bën. Nuk thuhet sa nga ato. Sa nga këto janë që bënë dhe privati, parashtu e tjera, që nuk hynë në këtë gjë. Nuk për logaritën të kjo shifër, thonë jo. Nuk të logaritën, sa to bënë, që tritani do shkojnë në Greqi, a do shkojnë në Francë, edhe e bënë, por nuk hynë në metodikën e përgjithshme analitike të që bënë shteti për të në kuadrin e gjurmimit, e identifikimit, gjurmimit, izolimit, mjekimit, është tjetër metodikë. Tjetër, sa nga këto janë nga do testet e shpejta që bënë? Sa nga këto janë? Testet e shpejta që bënë, duhen liberalizuar, duhen mbushur farmacit. Pse blokohen kompanit të sielin testet e shpejta në Shqipëri? Jo dini që shkosh jashtë, në Gjermani, e blenë për 6 euro gjysëmi testet e shpejta. Nga to më të mira, abotit që bënë nga fyti. Nuk flasë për ato me gjakun që janë më të thjeshta, edhe shumë më të lira. Duhen liberalizuar, ato janë për përdorim personal, ose për depistime masive që mund të bëjë shteti. Në Slovaki, çfarë u bë? Slovakia një vend me 5 milion banorë. Vetëm në një ditë bën 2 milionë e gjys testime të shpejta për të bërë një studim të. Pra po thoni që nuk është situata kjo që thuhet. Pra, shofi, është në një amulli të plot. Dhe kjo situatë. Mund të ketë një përkeqësi muaj shkurt, po më thoshë ti mua më shqetëson shumë kjo gjë sepse e shoh që pozitiviteti i testimeve është shumë i lartë. Numri i testimeve është në një amulli të plot. Sistemi shënësor vazhdon të jetë i papërgatitur, qoftë pashësori, qoftë spitalori i mbyllur dhe sapen akoma spitalet rajonale. Çka, spitalet nuk janë magazina patatesh. Që të mbyllë, të mbushet një magazin plot, i vëmë Chelsea-n, pastaj hapen magazinin tjetër. Spitalet nuk funksionojnë kështu. Qose ti një spital e mbush me 100% kapacitetit, veçanërisht për numrin mini e vogël personeli që kemi të ne përkeqësojmë shërbimin ndaj smurit. Prandaj hapet një hapje horizontale spitaleve, që dhe spitalet vetë duke filluar me pak smur, përgatiten, krijojnë eksperiencën, krijojnë kualifikimin në mënyrë që nesër po të kushtohet numri i smurëve të bëjnë ballë. Ju kuptoj. Zoti Sheu, se nuk kam shumë kohë në dispozicion dhe dua t'ju pyes pak edhe për studimet e fundit që janë publikuar nga Akademia e Shkencave. Ka bërë dy studime për atë që është konsideruar si arritja e imunitetit të tufës. Besoni ju në këto? Unë nuk i besoj. Pse? Unë e thashë kolegëve të mi, unë nuk i besoj. Shiko. Pse? Suedia është vendi i cili nuk bëri asnjë mbylljeje gjithë periudhës, që nga janari. Ju e dini sa e ka Suedia imunizimin? Si Suedi në tërsi e ka rreth 8.2%, si Stockholm që është vendi më i koncentruar e ka 11.7%. Këto janë shifrat. Pra nuk shkojnë. Në qovë se imunizimi në Tiranë, në zonë Tiranë dur, do t'ishte 50%, si shtuhet, du t'i njështë smurur 500 veta. Po të smurë ishin 500 veta, minimala 50.000 duhet që nështruar në spitale. Pra, jemi në një sudimi cili për mua nuk është realist dhe ka një problem, sepse në këtë mënyrë, heqë vëmëndin nga vaksina, heqë vëmëndin nga domozëshmëria e vaksinës, heqë vëmëndin nga plosimit i popullësis me vaksinën dhe e marisë masave që dhe në maren për të prevenuar përkejsimin e gjëndjes në muajnë që vjenë, qovë si pasoj mutacionëve genetike virusale, qovë dhe si pasoj e amullisë e plot që e këso në sistemi shënësor shqiptar. Pra, unë e marrë me shumë rezerva, them të drejten, atë gjë, unë them që ne duhet pregatitemi, duhet vazhdojmë pamarsisht nga vaksina, përsi duhet detyrimisht të bëjmë që të netarim të gjitha parametrat e bashkimit përja në doza dhe në kontingjente dhe edhe në etapat të ardhjes, por duhet vazhdojmë të pregatitim fort me kujdesin shënësor shqiptar, sepse absolutisht është një lloj keq siç ka qenë pak më herpara dhe vazhdon në këtë mënyrë dhe mos merrim më fishek zarve si u hodhën ditë e fundit për 400 veta që vaksinohen me të vaksinën dhe një vaksinë e cila u një origjin realisht fatkeqësisht të paqartë. Dakord, po vaksina siç edhe thuhet edhe ju e pohuat edhe OBSH-a e ka pohuar, është e vetmja që ja zgjason këtë virus. Është e vetmja që zhduk këtë epidemi. Po. Absolutisht. Prandaj dyshim bërë përpjekjet me kopër vaksinën, siç e tham, shumë kopër para,
duhet shkontraktuar me firmat, si që thamë ko për para, duhet siguruar sasit e plota, të plota dhe në thashtë se sasit e Shqipëris për popullsin, shkojnë tek 5 milion doza, nuk janë me, nuk janë 10.000, 20.000 vetë doza. Minimalisht, sigur të kërkojmë të shkojmë të 7% e imunizimit, ne shkojmë të 4 milion e sa doza. Pra, realisht e shikoni ku jemi. Pra, në këtë mënyrë, dhe fatkesish, ritmet tona si Shqipëri janë shumë të nga dalta, jemi akoma në mundu, si shta ambasori, sore i ka që dhe shpar këpare, që ju s'keni akoma ta një program vaksinimi. E ta shumë qartë ambasori, bashkimi Europian, shu ju në s'kemi së të ndimojmë. Pra, ndimoni njerë vetën tuaj, paraqisni, përveç kontraktimit dëshin bërë, dhe hajde të kërkoni ndimën e bashkimi Europian e për Covaxit. Por nga nga tjetër, absolutit, unë e shofë shumë të rezikshme të fishekzare që shohen, dhe këta mullit e plot, dhe këta hares të plot, që po bëhet ndaj përmirësime dhe domosdoshme që du të bëjë sistemi shensori cili ka ngelur një loj, si që ka qenë muaj për para në këtë gjendje mullije, centralizmi, i mbyllur, i koncentruar, pas i transparentit e kjo bëhet që të mishë, të adish, që të kontrolosh dhe gjë, të kontrolosh shifrat, numrat, duke filluar që nga shifrat e humbjeve dhe të gjitha me radhë. Dhe kjo është tregon pa dyshim pasaj që diçka e madhe nuk funksionon, jo vetëm thjesht në sistemin shensor, po dhe në sistemin demokratik shqiptar, ashtu si është në të vërtetë. Faleminderit që ishit me mua në studio, zoti Sheu. Faleminderit juve.